Rasti i nënës 80 ca vjeçare e cila u dhunua nga policia bashkiake e Rion Velis, e cila duhet thënë ka një platformë për dhunimin e moshave të treta, sepse nuk ka si të ndodhë ndryshe, apo jo. I gjuan ata, ndërkohë që shteti dhe qeveria duhet kap trafikantët të mëdhej drogës. Ne kemi probleme të mëdha me kriminalitetin. Ne kemi njerëz të cilët kanë rekorde kriminale, ë? Këta merren me pleqë edhe me njerëz që janë të pambrojtur dhe i sekuestrojnë mallin atyre, i sekuestrojnë domatet, kastravecat, specat e tjerë e tjerë.